Për shëndetje miqë dhe mirëser dhe të sërish në kanalit tim. Kësaj herë kam vendosur që t'ju ëmbëlsoj me një kadaif. Është një recetë që të gjithë kemi gatuar në për familje tona me rastin e festave të fund vitit, edhe unë po e sjell si një alternativë. Kam vendosur që të sjell recetën tradicionale, atë që gatuhet më thjesht edhe më e shijshme. Le ta ndiqim së bashku. Për përgatitjen në kadaifi tradicional, na duen 300 gram kadaif i freskët i njom, na duen 800 gram sheqer, 300 gram gjalp, 300 gram ara edhe një kokër limoni. Na duhet edhe 600 ml ujë, të cilin unë nuk e kam nxjerrë për momentin. Gjë e parë që do bëjmë është të do merremi me kadaifin, të cilin do ta shkriftojmë duke ndarë në fije-fije. Pasti kjo është edhe sekreti kryesor për të bërë një kadaif tradicional shumë të shijshëm. Duhet që fijet jenë të gjitha të ndara dhe të punohet sa më mirë, duke ndarë fijet nga njëra tjetra për të bërë kadaifin sa më të shkriftët. Kadaifi duhet thënë që është një nga receta tradicionale që ne gatuajmë shpesh në fund të vitit, por jo vetëm. Është shumë i shijshëm edhe shumë i thjeshtë për të gatuar. Ëmbëlsirat për fund vit janë një nga gatimet që nuk i mungojnë tavolinës shqiptare në çdo familje. Disa zgjedhin të gatuajnë kadaif, disa baklava, disa kompekaj. Unë kam vendosur të sjell të gjitha recetat për ju, për t'ju lehtësuar punën. Edhe pastaj të zgjidhni vetë se çfarë do gatuani. Pasi e kemi punuar me duar dhe kemi shkriftuar ashtu siç duhet kadaifin, do ta bëjmë gati që t'jedhim gjalpin. Pasi dihet që gjalpi është ai që jep shijen jo vetëm kadaifit, po çdo lloj ëmbëlsire që bëhet me gjalp apo çdo lloj gatimi. Gjalpi ndërkohë që shkriftoja kadaifin, e kam vënë për të shkrirë. Edhe tashmë kam gati për t'ja hedhur kadaifit. Me ndimin e një luge, mundohemi ta përapim në të gjitha anët, megjithatë ajo do përzihet edhe do e marrë gjitha. Po gjithsesi ne bëjmë tonën. Pasi kemi hedhur gjalpin, do fillojmë që ta përzijem me duar në mënyrë që kadaifi, jo nëse dëshironi mund ta përzijeni me doreza, si ta keni më përmbar ose me lugë. Mua më pëlqen që ta përzijem me dorë, pasi në këtë lloj mënyre e kontrolloj nëse kadaifi e ka marrë gjalpin dhe bëjmë në këtë lloj mënyre si kur e masazhojmë. Pasi e kemi përzier mirë dhe kadaifi e ka marrë gjalpin, do fillojmë që ta shtrojmë në tavën ku do bëjmë edhe pjekjen. Ka marrë tavën në të cilën do bëj pjekjen e
Kada ifit, do edhim gjallë edhe me ndivën e në fushë dhe përapim në të gjitha anët. E më pas të shtrojmë edhe kada ifin. Në kishtë gjallëpin e shkrirë, për mund të merë edhe gjallëpin si që keni. Se ja, si që shikoni ngrim direkt. Kada ifin si që kemi, do të ndajmë në dy pjesë. E ndajmë në mes. Edhe fillojmë që të shtrojmë. Në këtë lloj mënyre, duke përhapur në mënyrë të barabartë në të gjitha anët e saj, në të gjithë tavën. Dhe pasi e kemi përhapur si që duhet, ja, në këtë lloj mënyre. Do vendosim edhe shtresën me arra. Arrat unë i kam thyer në copa më të vogla edhe filloj që t'jetë në për të gjithë tavën. Pasi kemi edhur arat, do edhim edhe shtresën e dytë të kadaifit. Ka që thjesht është që ju të gatuani vetë mbëlsirën e fund vitit, e di që ka anvisa që nuk kanë ko, por kadaifi është një nga ato receta ideale që mundëson të gjitha anvisave të bëjnë një ëmbëlsirë në shtëpi. Receta tradicionale në fakt është edhe më e thjeshta. Unë në kanalin tim kam edhe një recetë tjetër kadaifi, atë kam me krem, ato që më ndjekin gjithmonë besoj e kanë parë, edhe ashtu bëhet shumë e shijshme, por për fit të ri preferoj që gjithmonë të gatuaj recetën tradicionale. Pasi me këtë recet jemi rritur. Ja dhe kadaifin e kemi gati. Do të fusim të pishet në një temperatur prej 220 grad për rreth 20-25 minuta. Ndërkohë që kadaifi është duke u pjekur, ne do merremi me përgatitjen e shurupit. Ndezim vatrën. Kam hedhur 800 gram sheqer, do ethe edhe 600 ml ujë. Në ndimin e një shpatulle do fillojmë që ta trazojmë në mënyrë që të tretet sheqeri. Ju tashmë e dini se si bëhet shurupis, unë kam sjellë në disa receta, në disa ëmbëlsira. Me gjitha të, në njerë ka dhe çdo recetë sekretet e veta, por kini parasysh që ndërkohë që bën një shurupin, të kontrolloni edhe kadaifin, sepse është pak delikat në pjekje dhe e gjithë sekreti atje është pjekja. Në mënyrë që mos të digjni edhe mos ju ikë puna dëm. Pasi e kemi trazuar disa herë, do t'i vëm kapakun që edhe të marrë dhalë edhe të bëhet. Një edhe shurupi na ka marrë dhalë, e trazojmë për të parë në mos na ka ngelur edhe pak sheqer në fund i patrazuar mirë apo i tretur mirë. Edhe në momentin që ka marrë vaj, do t'a lëmë edhe 15-20 minuta të tjera që të trashet edhe të lidhet shërbeti,
Edhe më pas të kemi gati. Ja, dhe kadaifin e kemi gati. Është pjekur ashtu si që duhet. Do t'a lëmë zëftohet pak edhe do t'i edhim shurupin. Pas t'i e kemi lënë për rreth 20 minuta. Do e shikojmë nëse është bërë shurupi apo jo. Trazojmë mirë. Po e lëmë edhe një 2-3 minuta pak a pak, edhe kemi gati. Ndërkohë në këto 2-3 minutat e fundit, do edhim edhe pak lëng limoni, në mënyrë që shrupi nëse qëndron gjatë të mos sheqeroset. Dihet që shrupin do t'ja edhim të nxehtë, ndërsa kadaifit t'jetë i ftohtë. Shurupin e kemi gati, fikim vatrën edhe e largojmë. Pasi e kemi lënë kadaifin që të ftohet, shurupin e kemi të nxehtë, do fillojmë që t'ja hedhim. Fillojmë fillimisht nga anët. E lëmë të ftohet kadaifin në mënyrë që mos të na bëhet qullë. Edhim nga anët më përpara në mënyrë që mos të na ngelet asnjë pjesë e palagur. Me dhe pjesën e fundit që na ka mbetur. Pasi i kemi hedhur shurupin, do bëjmë edhe prerjen e kadaifit. Pak me kujdes. Në mënyrë që ta pi shurupin edhe në brëndësi të saj. Mua më pëlqen t'i bëj pjesët e mëdha në fakt. Pasi ashtu të ngopet edhe syri. Ja, dhe kadaifin e kemi gati, do t'a lëmë për disa orë që t'a pi shurupin, edhe më pas do t'a servirim edhe do t'a shijojmë. Ja, pra mishë, edhe kadaifi jonë është gati, është pjekur ashtu si që duhet, ka marrë shurupin ashtu si që duhet, edhe është bëri mrekullueshëm. Unë i kam grënë disa copa dhe nuk po i provojmë më, pas janë velur. Është ëmbëlsira tradicionale që është për këtë ditë festash, është shumë e shijshme edhe shumë e thjeshtë për të gatuar ashtu si që patë edhe vetë. Së bashku do të shihemi në recetën e radhës. Ju përshëndes dhe ju dua.